Gje në periudhën nga ora 18 deri në ora 20:45 minuta në Tetov, pjesëtarët e policisë së SPB Tetov në bashkëpunim me inspektorët nga Inspektoriati Shtetëror i Tregut kanë kryer kontroll në një restorant në rrugën Videos Milevski Bato në Tetov. Rreth 80 mysafirë u gjetën në këtë objekt hotelerik. Objekti është mbyllur nga Inspektoriati Shtetëror i Tregut dhe menaxheri DS, 38 vjeç, nga Reçica e Vogël e Tetovës, është privuar nga liria dhe është mbajtur në stacionin policor. Pasi çështja të zbardhet dhe dokumentohet plotësisht, do të përgatitet parashtrese adekuate, sipas nenit 206 të Kodit Penal për mosveprim në përputhje me rregulloret shëndetësore gjatë një epidemie. Brëmrëth orës 23, pjesëtarët e policisë së SPB Tetov e kanë privuar nga liria personin DS 30 vjeçar nga fshati i Leshk. Sepse objekti i tij hotelerik në Leshk e Tetovës punonte pas kohës së lejuar dhe kishte mysafir të shërbyer brenda tij. Pronari DS është ndaluar në stacionin policor për pastrimin dhe dokumentimin e çështjes, pas të cilës do të ngrihet akuza sipas nenit 206 të Kodit Penal për mosveprim në përputhje me rregulloret shëndetësore gjatë një epidemie. Objekti është mbyllur përkohësisht nga Inspektoriati Shtetëror i Tregut.